Jam duke punuar por në punë më bjen që namazin mos ta fali në kohë dhe kjo çdo namaz duhet me e shtyrë. A mund t'i fal namazet bashkë në fund të ditës? Jo. Sepse feja e Zotit nuk është me si ta ndjesh, bëje. Feja e Zotit është çfarë thuhet në fenë e Allahut. Namazet mund t'i shtysh nga koha fillestare. Po jo që të dalin nga koha, për shembull, namazi i drekës, thirret ezani në orën, tani sa thirret ezani në orën 9:50. Deri kur, deri në orën 4:50, ti ke drejt me e fal drekën nga ora 9:50 deri në orën 4:50. S'është kusht patjetër sa hyn koha e drekës. Dhe mund ta falësh ikindinë nga ora 4:50 deri në orën 8:25. Ke kohë sa të dush. Ke kohë sa të dush. Kështu që nuk është kusht patjetër në fillim të kohës. Dhe ky është një koncept i gabuar që disa vëllezër që janë në fillimet e Islamit mendojnë se patjetër namazi duhet falet në fillim të kohës se përndryshe nuk vlen. Kjo nuk është e saktë. Mund të falet namazi në fillim, më tutje se fillimi, mund të falen në çerek, mund të falen gjysëm, mund të falen tre çerek, mund të falen dhe anej nga fundi fare. E rëndësishme është mos të dali namazi nga koha. Ndërsa me i mbledh të gjitha në bashkë, kjo nuk ekziston në Islam dhe në asnjë nga mendimet e Islamit. Edhe shiat i falin tre herë në ditë. Ky do me kalu edhe shiat, do me i bo të gjitha në darkët. Po çfarë u bo kjo? Hajde t'i mori me ofertë. S'ekziston kjo lloj forme në Islam.